26 edhe njërë tjetër Nimani me këtë goditje. Flamurtari dhe Laçi vazhdojnë në ndërën europiane duke ruajtur deri në Shqipërisë, ndërsa Kuksi nuk arrin që të përsëri suksesin e edicionit të kaluar, pasi u eliminua nga Kazakët. Laçi poshtë nga pika e bardhë dhe penaltive ekipin e Rudar Velenje të Slovenisë me rezultatin 3-2. 90 minutat e kohës rregullt mes dy ekipeve përfunduan me rezultatin 1-1, duke e dërguar ndeshjen në shtesë për të vendosur fituesin, pasi edhe ndeshja e parë mes dy ekipeve në Sloveni përfundoi me rezultatin 1-1. Adjeniu kaloi Laçin në avantazh në minutën e 58 të pjesës parë. Bardhëzitë e drejtuar nga Stavrin Nica mbajte në fuqi avantazhin deri në minutën e 3 shtesë, ndërsa Materovic barazoi rezultatin 1-1 duke dërguar ndeshjen në shtesë. Shtesa e parë dhe e dytë përfunduan pa gola duke detyruar ekipet të drejtoheshin nga pika e bardhë. Laçi tregohet më i sakt pasi shënon 3 herë me Vucajin, Shtetën dhe Adjeniu, ndërsa Vujadinovic pret 3 penallti të kundërshtarëve duke kaluar Bardhëzitë në turin tjetër. Pas Laçit e Flamurtari ka kaluar në turin e dytë në Europa League. Fitoria në ndeshjen e parë në Gjorgji përballë Sionit me rezultatin 3-2 e ka bërë të pavlefshme humbjen në Vlorë 1-2, duke vazhduar në ndërën europiane. Kuksi është dorëzuar në Qemal Safa përballë Kazakëve të Kairat në barazim pa gola, duke qenë larg formës së edicionit të kaluar që kaloi 3 ture në Europa League duke shkruar historinë e futbollit shqiptar. Humbja në fund në Kazakistan 1-0 u ka kushtuar shumë berlindorëve që nuk arritën të përmbysin shifrat në ndeshjen e kthimit, duke u larguar me kokën poshtë dhe pranuar dështimin.